negociatat mes Kongresit dhe Shtëpisë së Bardhë për ta shtuquajtur ngremin fiskale duket se kanë ngecur. Ekspertët thonë se nëse hyn në fuqi rritja e taksave dhe shkurtimi I shpenzimeve qeveritare, rritja ekonomike amerikane do të frenojë. Një anketë e re I jep presidentit Obama miratimin më të lartë të punës së tij si president që nga vrasja e Osama Bin Ladenit në maj të vitit kaluar. Sipas anketës, miratimi për zotin Obama është tani 57%. Papunësia në Shtetet e Bashkuara pati rënje gjatë muajit kaluar, duke arritur në nivelin më të ulët të 4 viteve të fundit, 7.7%. Një kompani amerikane themeluar nga ish ekzekutiv të NASA-s thotë se do të ofrojë fluturime komerciale në hën para fundit të kësaj dekade. Kompania vlerëson se dërgimi dy njerëzve në hën për 2 ditë do të kushtojë 1.5 miliard dollarë.